mos e gre zonën me mua, se të rroba këtu në vend. A merr vesh ajo? Sepse se din me çim po flet. A se din me çim po flet. Se të derdh nuk këtu në tokë. Mos më bë, mos më gre zonën mua se të derdh tokë këtu ti thik kocë. Një nga një. Luana Vjollca ka startuar emisionin e saj të ri, por si duket nuk e ka nisur me këmbë të bar. Themi këtë pasi në prova gjenerale për emisionin e saj, ka ndodhur një sherr mes koreografëve të emisionit dhe të riut Grines Fezollari, me profesion content creator, dhe që në emisionin e Luanës ishte caktuar edhe detyre e përgatitjes së videove për rrjetet sociale. Për këtë ka nisur edhe sherri mes koreografëve Nold Hoxha dhe Almenda Hoxha dhe Grinesit. Për më tepër, për një ngjarje që ka bërë buj kudo, Grines Fezollari ka zhvilluar një intervistë për Jo Që, ku ka treguar se si nisi sherri në emisionin e Luanës. Atëherë quhem Grines Fezollari, jam 21 vjeç. Profesioni momentalisht po punoj si content creator freelance, gjithashtu jam edhe në një isha më saktë në një grup kërcimi ku po bënim një projekt në TV Klan. Ku ndodhi edhe kjo që ndodhi? Kemi patur një projekt ku do bënim një performonim një grup kërcimi me dy koreografët, Noldi Hoxha dhe Almenda Hoxha. Kemi nisur në provat e kërcimit në Komunë të Parisit, kemi patur një palestër ku bënim edhe provat, aty ka nisur edhe kishkuptimi parë ose kërcënimi parë që mund të them me Noldin. Më ka kërcënuar tipi që nëse ti e lën këtë projekt, do ta lësh tani ose më vonë ke punë me mua. Që me sa duket puna me zotrin që në kasherri. Unë kam kërkuar kontratë, më kanë thënë që ke të bësh drejt për drejt me ne si koreograf dhe jo me televizionin, gjë që mua nuk më bën sens, sepse nëse imazhi jot përdoret në televizion, minimalisht të jepet një dokument. Kam kërkuar dokumentin dhe më kanë thënë që nëse ti kërkon një dokument televizionit apo një shpjegim televizionit palës tjetër, do kesh punë me ne, ose ne do të heqim ty nga puna. Ja, pa parë shkoj shumë mirë, u spikata nga televizioni dhe për punën që thashë në fillim të intervistës që merrem me content creator, pra me krijimin e contentit në rrjetet sociale, dhe më dha si detyrë të merresha përveç se me kërcimin që kisha të bëja me koreografët, do kisha të bëja edhe me televizionin si content creator. Në momentin e parë që unë po merresha me këtë punë me telefonin, zotëria çohet, vjen drejt për drejt duke më urdhëruar dhe duke më bërtitur që të heq telefonin. Unë mundova t'ja shpjegoj me fjalë që telefoni po përdoret për punë dhe që unë jam në dy punë në këtë projekt. Dhe zotëria tha që nëse ti merresh me telefonin, do kesh punë me mua dhe sa ti je mund në këtë ambient, ti nuk e prek telefonin. Pra më dha në dy rrugë, gjë që unë nuk do zgjidhja dhunën verbale dhe fizike që po e shikoja dhe po e prisja nga personi që kisha përballë, por zgjella të largohem. Në momentin e parë që unë zgjella të largohem, më ndodhi dhe dhuna më dha një shpull ato moment dhe filloi të acarohej për pjesën që unë po leja projektin. Ndodhi ngjarja dhe asnjë nga personat që ishin prezent nuk reagoi në moment. Personi në ato momente gjeti hapësirë që ta kalonte këtë gjë edhe më tej dhe dhunën ta kalonte edhe jashtë ambienteve të klanit. Siç e patë në video, më mori stafi i televizionit dhe fola edhe personalisht me Luanën, me moderatorën, dhe më tha që pa me ra këtë gjë do ta zgjidhun, ti thjesht uroj qetësinë dhe ne do marrim një masë produksion ndaj dy koreografëve. Jam larguar për në shtëpi, jam munduar që të qetësoj familjen, sepse realisht një prind kur shikon atë video dhe atë lloj dhune verbale dhe fizike që i bëhet fëmijës vet, çdo njëri do reagonte. Prindrit e mi u treguan të matur, më kanë besuar totalisht mua dhe në veprimet që unë po marrë, sepse i thash me një kallëzim në polici ose në media do gjejmë një zgjidhje më njerëzore. Nuk kam absolutisht asgjë me televizionin, çdo gjë ishte okay, stafi ishte shumë i sjellshëm. Thjesht u zgjënjeva shumë që një televizion kombëtar si TV Klan nuk mori një vendim dhe nuk hoqi dy koreograf të dhunshëm nga puna. Sepse sot më ndodhi mua, unë fatmirësisht pata një platformë ku mund ta tregoja se çfarë ndodhi dhe të jap një mesazh për gjithë të tjerët që mos të heshtin, nëse mund të ndodhi dikujt tjetër ose personit që mos zëvendësoj mua në grupin e kërcimit. Nuk habitem, kishte plot njerëz në televizion, figura publike apo persona të tjerë që unë munduan të më thonë që këtë gjë ta zgjidh pa bërë një deklaratë. Unë e di që sot televizioni i tillë është funksionon në këtë lloj mënyre që ti duhet heshtësh, edhe duhet mbash mbi supe të gjitha gjërat
që mund të ndodhë nga të brënda që të bësh dikushi, po unë mendoj që mund të bëjmë dikushi edhe me rrugën e drejtë. Nuk mendoj që kam nevoj t'i lë këto persona të më shkelin me këmbë. Dua që njerëzit shikojnë fëtyrën e vërtet të këtyre dy koreograf, të dinë se ku i qajnë fëmijët e vetë dhe me kë kanë të bëjnë nesër pas nesër dhe me kë bashkëpunojnë. Dhe thira ime e fundit është për gjithë personat që hasin me këta figura publike, apo me figurat të tjere publike, apo me televizionet të tjera kombëtare, apo ndërkombëtare, thjesht nuk dua të lejoni vetën tuaj të shkelin me këmbën dhe për çfarëdo lloj gjëje që keni të mos heshni dhe të ngrini zërin, të drejtojeni diku. Të drejtojeni diku, mos të qëndroni viktima e një ngjarje që mund të përfshiheni me dashje apo padashje. Thjesht sot duhet bërë çdo gjë publike dhe t'rregohet fytyra e çdo njeriu.